söyle yüreğim. Abi bu groşayı mı abi? Miraj Nukazcı. Regulăști. Mă schifric și nu cazi, vedem ne diege vogul. O bucură și ei mea. Ne regulăști, nu cazi. Ti flipac de ulargua. Mă verdet. Ata dăm șum. Isola kremin e djegjes. Ah, me ves, do t'a bëj vet. Të lutem që e gyneshin e dhomën e saj. Bukuroshe ime, të tharë se nuk ka asgjë. Shko ti tani me tezën me fërë dhe të t'jem atjen. Unë do t'vi, hajde. Hajde, zemër. Hajde, bukuroshe ime. Hajde, eja shpirt. Eja të shojmë. Diçka do të përfundoj së shpejti. Duke bërë titur, duke bërë skandale, kështu u mendon Tamara është vajzën ti? Këto plane ke në mendje ti? Asnjëherë ti nuk do t'a japin vajzën. Sepse ti je çmendur. Ti mund të shkosh te mjekët sa të duash. As gjykata nuk do t'a jap ti vajzën. Por unë do t'ja jap edukimin që nuk mund të t'a jepi aty. Ajo do të bëhet një vajzë e denjë për familjen tonë. Do ketë edukimin e duhur. Do të shëroha. Të gjithë keni për ta parë. Unë do të marë vajzën time. Do të konsideroni atë një film. Mbase edhe një karikatur, një vizatim shumë i zmadhur, një soj si ty, një vajzë e bukur, naive, zemër mirë, por shumë e zgjuar dhe kundër saj. Ka personazhe shumë të këqije që asë nuk e kuptojnë se që po e bëjnë keq. Dhe çfarë ndodh në fund? Ti e di këtë, po? Njerëzit e mirë fitojnë gjithmonë. Dhe këta njerëz këqi e kuptojnë se kanë bërë një gjë shumë të keqe. Sa bukur e ke vizatuar. Do të thënë ti dëshiron që të jetë kështu. Edhe unë. Por mos i thuaj Lithi, le të jetë një surprizë. Shife shfarë pas, ka mësuar kjo. E më thuaj diçka tjetër tani.
E, po, unaza do t'jetë mirë, po ashtu edhe fusani në sëris. Diçka tjetër? Një dasëm e madhe, d'akord. Edhe këtë tjetër e kuptuam, diçka tjetër? Muzik pa tjetër. Po tjetër? Ne po kërcejmë në regu. Diçka tjetër? Në i lojt torte? Qëfar po bëni ju ndy këtu? Azje. Ne thjesht po luanim, apo? E vërtet, azje tjetër. Mos e lërë të shfaqet. Në regu, bukurëshe ime, erda. Nuk munde. Zemër. Nuk mundet, por unë do të jem në dhëmëntime në fund të sallës. Nëse keni nevojë për ndonjë gjë, ju lutem trokisni. A mirë? Hajde pra këtu. Hajde në vend. E ja këtu. Dua shumë të dyjave. Natën e mirë. Natën e mirë. Çfarë po bëni ju dyja? Çfarë është ajo? Zonja Imran, mendoj se gjuneshi u trëm mjaft sonte. Mjaft më. Jo, kjo shtëpi thash ka rregulla, mjaft më. Unë ju thash këtë. Ajo është një vajzë e rritur tani. Duhet të flej vetëm. Çfarë do të thotë të flesh me dikë? Sonte është hera e fundit. Bukuroshe ime, mos ke frikë. A të kujtohet si ishte hava gjylmësër kur shkuam të shihnim motrën Fulja? Ishte shumë friksuar. Por pasaj çfarë ndodhi? Ti gjete një person të mirë tek ajo dhe u tregove të gjithëve këtë. E di. Ashtu si plaka e mërzitur në një përrall, apo jo? Edhe më e frikshme në fakt. Është më e fortë. Por ti e edhe më e fort. Më e fort se të gjithë ne. Kështu që nuk ka nevojë të kesh frikë. E di se çfarë po mendoj, Jedin? Ndoshta ka edhe ajo një person të mirë brenda saj. Edhe ti do ta gjesh atë person. Çfarë po bën më trembe kështu në mes të natës? Unë nuk mund të fle. Unë nuk e di se a u martuan vërtet. Nën, të thash që ishen martuar. A duhet ta tregoj certifikatën e martesës tani? Ai, por nuk mundet pa dasmë, më bi. A nuk do të ishte keq nëse ajo do të vishte një fustan të bardhë dhe ne do të kishim kërcyer? Nën, kam shumë punë nesër për të bërë, më duhet të fle. Vetëm imagino, në të vërtetë unë do të kërceja para shtrigës Imran. Nën, unë jam duke u fjetur. Shko në dhomën tënde dhe kërca atje po duash. Ai, Fulja, kam edhe një pyetje. Pse nuk shkojmë të urojmë? Në fund të fundit, zonja Imran. Oj, çfarë zonja? Ne jemi pothuajse të lidhur me Imranin tani apo jo? Imran e dashur? Jonën, tani do të vazhdojmë të jetojmë të lumtur në këtë shtëpi së bashku. Elif është nusja jote tani. Fese do pranosh, do vajsh, do të sill të djali i yt.
Ju thët atë shumë sa e ati ju kujtua. Aje i lumë tërë tani. Djali im nuk mund të bëjt baba, aje i gëzuar. Por ti nuk je më këtu. Jo, nuk je. Unë jam këtu dhe unë do të vendose kush do të jetë nusja ime. Ai do të doj fëmijën e ti. Jo vajzën e paligjshme, të vajzës tënde të çmendur e cila nuk di ta kontrolloj. Unë do të zgjedh nusën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. A ka rënë ajo të një kohë specifike për mëngjes? Vetëm që ta di dhe të mos e zemrojmë. Mos u shqeso. E firate e pesë, çfarë kaluam dje? Nuk dua ta kaloj më këtë prap. Janë thjesht rregullat e nënës, tani relaksohu. Që nga fëmijëria jonë gjithçka është e njëjtë. Ai mendon se të uluri së bashku në mëngjes do ta bëj familjen pak më të fortë. Se po qesh? Shikoj vetëm anën e mirë, kështu që ajo ju konsideron tashmë pjesë familjes. O Zot, hajde bre. A ka diçka që nuk e di? A të tha ndonjë gjë tjetër? Lere të shprehet, lere të bëj çfarë të doje. Kur të marrim atë certifikat, gjithçka do ketë marrë fund. Hm? A jemi të uritur? Mirë. Hajde pra. Urdhëroni. Faleminderit, Mavis. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Hajde këtu, zemër. Hoppa. Mirëmëngjesi e dashur Gynesh. Si ka qenë nata juaj e parë? A keni fjetur një natë të mirë? Duhet të flasë diçka privatisht. Mund të shkosh tani, Mehves. Ju boft mirë. Faleminderit, Mehves. Faleminderit. Hajde ha. Ajo nuk mund të haj vetë, lër atë. Bebe madhe. Në rregull. Nëse do ulin, këtu ike. Unë kam qenë duke menduar pak për ato që keni bërë dje. Kjo marrëzi do të bëhet e dukshme, herët avonë, po jo, gjithçka do miret vesh. Për ta bërë këtë, ne do të organizojmë një ceremoni të bukur. Nuk ka nevoj për këta. Kështu që ne nuk duham ti qka të tiju. Si nuk është nevojshme kjo? Ti mund të mos di shumë për këtë tem, por është një nderë për familjen time. Më duhet të mbrojmë mbiemrin tim dhe mbiemrin Ajas. Dhe me qëra fjale, aj është gjalimi vetëm. Pra, pa djenin e nënës, pa mos i thënë as kujt as gjë për këta, a i nuk mund të martohet fshehurazi.
Çështja është e mbyllur. Nëna ime flet shumë sakt. Ajo ka të drejtë. Firat? Është me mua. Si që kuptoj unë, do të gjejmë një regjistrues të rem dhe do të bëjmë sikur po lidhim një martesë së vërtetë atje, apo jo? Bravo. Më në fund, ma një paraqitje të shkurtër të mendjes që provon se ti je djali im. Mirë, unë do të trajtoj atë. Në rregull. Unë po dëgjoj, Alper. Firat, duhet të vish urgjent në kompani. Diçka nuk shkon si duhet. A nuk mund ta rregullosh pa mua? Kjo është një situatë vërtet e çuditshme dhe nuk ka gjykim. Dakord, unë jam rrugës. Më duhet të shkoj në kompani. Së fundi, shko në biznesin tënë, sigurisht. Zemra ime, s'do të vënoj, mirë? Me të vërtet, duhet të shkoj. Do të përcjell unë jashtë. A do kemi ceremoni durimi arinën? Haje më ngjesin ti të lutem. Por ti duhet të më tregosh para prakishet të pregaditem dhonë. Ndoshta dhe gjyneshi dëshiron t'i bëj dhurat nusës së dajes? Kështu dhe doja mbaj fustanin asaj kur të ecë. Mos u bëj budala. Unë të bëj një dasëm të thjesht dhe të bukur. Dhe do të visheni bukur dhe do të uleni në heshtje. Ja çfarë duhet të bësh. Kaç mjafton. Shumë perfekte. Ne do të shkonim në spital së bashku. Doja dalë, mos u shqetëso. Firatia, e ke seriozisht për dasmën? Apo organizon vërtet një regjistrues të rrem martesash? Jo falso. Por nëna dhe Dila le të mendojnë kështu. Dhe në këtë kohë ne... Do të martohemi me të vërtet. Dhe nëse e kuptojnë, nëse nuk ja dalim, nëse gjithë çka bëhet e qartë? Nëna është ende në shok. Dhe në momenti që e të dalë nga shoku, ne do të kemi atë që donim. Mendo vetëm për atë. Dhe nëse më e keqja vjen tek më e keqja, unë nuk do të të lë kur. Në rregu? Mirja, po ja e bukura ime. Ku është familja jote? Ju ndoshta nuk i keni thënë as atyre. Unë nuk kam njeri. Vdiqen ata. E kuptova, në rregull, kjo është edhe më mirë. Unë do të trajtoj të ftuarit. Do të dërgoj disa ftesa. Ti do të organizosh një dasmë të bukur dhe të thjesht në këtë rezidencë. Kjo është detyra jote. Edhe ashtu është gjëja më e mirë që mund të bësh, apo jo? Një gjë kaq e thjesht, mos e egzagjero në asnjë mënyrë. Je ngopur, bukura ime? E të pyes një fillim të ma kontant? Kjo nuk është saksisht ajo që thotë stomaku yt, por unë e di se si mund ta bindim atë. Dëshiron të t'jap pak më shumë lëndë. Ndoshta ne mund të flasim për të. Hajde. Të bëf të mirë. Hajde tani shko në dhomën tënde, merr gjërat e tua, pastaj do të shkojmë në kopësht. Thank you.
Në fakt, ti e di. Unë të admiroj ty shumë, a e di këtë? Sa mire ma shtrove dhe gjyneshin edhe vëllan tim. Ma trego dhe mua këtë sekretin tënd? Kjo do të thotë që edhe unë kështu si ti, të sillem sikur palaqë. Kështu të rria, duke i quajtur të gjithë të dashur. Dhe si ishte? E bukura ime? Nëse flas kështu, a do të më dojë edhe mua gjyneshe? Në regull, ndalo se qeni butava, që tani e tutje. Ti nuk do të qosh gjyneshin në kopshtin e familjeve. Në nesaj do të dërgoj. Unë duhet të dërgoj atë. Mendoj se aty kishte mjaft momentet e pakëndshme, po ja u kujtoj. Ajo është mësuar me mu. E mësuar me të. Ti nuk e linde, nuk e ushqeve, sepse shikon për dy dit dhe bëhesh nëna e saj. E fute në shtëpi për dy dit, lexove dy përalla dhe u bëre nën. Në këtë shtëpi, të gjithë do të din vendin e tyre. Mirë, pasta do të qoj vajzën time në kopshtë të tërë. Lere nusën të pasroj të rezën. Të bëf mirë në nëndashur. Ju bëf të mirë. Ali, më jep një lajm të mirë. Çështja është mbyllur. Kërkimi ka përfunduar. Sapo ka marrë dokumente zyrtare. Kur të merrni certifikatën, nuk do të ketë pengesa për të martuar me të vërtetë. Të falenderoj shumë, vllai. Çfarë bëre ti? Kemi një takim me mjekun sot pasdite. Sapo të marr certifikatën, do ta çoj tek ty. Me qira fjala, kemi vetëm 2 ditë kohë. Ne duhet të trajtojmë të gjitha procedurat brenda 2 ditësh. Mos u shqetëso, do të përpiqem ta përshpejtoj situatën. Faleminderit. Gjynesh, dëshiron apo nuk dëshiron, edhe nëse bërtet do të shkosh në kopsht me mua. Ma jep atë çantë, ma jep të thash. Në rregull, burrëshi ime. Këtu jam. Unë do të flas me ty. E do të mësohet që sësi. Atëherë ta numra nuk do të nevojiten ma. Unë jam duke pritur për vajzën ti në kosht. E bukura ime? Ia. Ia pak. Në kopshtin e fëmijëve. Shiko, nuk do... Asun nuk duhe. Por të kërkoj vetëm të bërsh durim për disa dit. Atër gjithë shka do të bëhet më mirë. Në regu. Faleminderit shumë e bukura ime. Të dua shumë. Unë të duha masë shumë të si gjithë qka. Të shkojë? Thank you.
Raportoj për gjithçka? Po. Do të takohem me disa miqë. Më pas si shkërkove ti, do të takohem me Fuljen për të rregulluar dasmën. A më mjafton kjo? Duhet të bësh edhe të hartë, mos ke harruar. Nuk kam harruar. Mos u bono. Mirëmëngjes, Eli Fajaz. Fulja, mua do më duhet të shkoj në spital për disa informacione. Zonja ju mërë ndëshërën një ceremoni martese. Një ceremoni martese? Qëfar? Nënë, prit. Si është kjo, nuk e kuptova. Ta shpjegoj më vonë, duhet të jetë e thjesht dhe elegant. Të jetë gati në dy ditë. Ti mund fillosh të organizosh festën. E mban mend ceremoninë që bën vitin e kaluar brenda familjes? Ah, më kujtua. Por, sa i vogël duhet jetë? Po, ndoshta do të jenë 10-15 veta. Nëse bëjmë diçka të ngjashme me atë, mjafton. Mund ta bësh? Do ta bëj, po nën punë si gjendje civile, me të çfarë bëj? Ata mendojnë se do të ketë një regjistrim së re. Mirë, por ju ashtu. Ata do të mendojnë se je falsa, por nuk je. Ti je tjo, në regull, e kuptova. Ashtu ju kujdesoni për spitalin, hajde, mirë pashim. Në regull. Do më të regull që më ndodhi. Hajde pra, të detyrojnë të flasish. Oh, nënë. Zonja Imran, ndoshta për t'i shpjeguar shoqëris, na kërkoi një ceremoni dasmë. Kur? Pas dy ditëve. Edhe unë? Kjo është ne. Do të shkojmë edhe ne, apo? Oh, nënë. Nëse më lejon, tani unë duhet ta organizoj një dasmë. Në rregull. Kjo është frikë Imrani, sigurisht që në konsideron të padejmë për to. Oh, dhe Elipja ime nuk ka prindur për të mbrojtur atë. Ty nuk të dëgjoj, nën. Shëndetit, Sonje. A jenë në shtëpi? Që jemi si shpeti, duhet të plasë që kam e ty. Gjënesh, hajde, vendose shante në kra. O, Alper, pëse po telefonon për sëri? Nuk të të vitë atash në punë, qëfar të më? Qëfar do ti? Ti a ende jenë në gjumë? Dila, të lutem, mos unë nga tropë, të pak të sot me mua, dua të jenë vetëm. Sude ngriu shpet dhe janë është të pinë time, do të bëjt diçka shumë të kishë. Qëfar? Prit një minut, qëfar po thua ti se të bësh? Nuk e di, unë nuk e di, për më vindë disa mendime në kokë. Ndërëm kërpasha të grua dhe bajzën time, duke jetër së bashku, duhet ti vrisja pikrisht atje, të dyja. Ti e vetëmja... Që mund të më ndalur sute, të lutem më ndimë, të lutem. Ku je ti tani? Në rrugë jam dhe qova gjonesh në kupshtin e fëmijëve. E mirë, në rregull, e janë në shtëpinë time, do të flasim bashkë. Mirë.
bëlla, mund të shikni ka. Unë isha shumë shqesuar për këta, a nuk është e çuditshme? Kur ka filluar, në fakt? E po, si të them, kështu firmat e vogla, mbledhin shumë nga aksionet tona. E po, tani e kanë vetëm me ne, apo edhe nga kompanitë të tjera? Se pash me detaje, do t'i jetë një sy, të njëftoj mandej vla. Albert, zbulo kush janë ata. Tani, kryqitet i tyre, data e themelimit të tyre, më thuaj diçka. Mirë, do t'flasim. Për shqia juaj, sotë më thuaj që nuk ka asë një problem. Nuk ka një problem, më shqia sot. Ti shko në spital, unë do t'jem aty për pak. Mirë, më suvonu atë lutem. Mirë, pra. Mos e humbis në asë një rast, me kujdes. Thuaj qëfar të nga unë, të dëgjoj. Suda, dua që ti të jesh mendja ime. Le të bëjmë diçka që edhe nëna ime të duar të rokas. Si e vendosëm atë tabel në kukën e lifit, kështu diçka. Në rregull, a mund të qetësohesh pak? Dhe largoj atë djallin nga kuka jote dhe le të qetësohemi së pari. Në rregull, e kupton? Mirë, unë një me qetë. Qëfar të bëjmë atëherë? Të më thënë kështu, nëse është ashtu si thënë, Sonja Imran nuk do të lërë lifin të jetojë në paqe. Dëmi më i madh që mund t'i bëni Elifit, është ja merrni fëmijën në moment. Unë me të vërtet shumë e dua atë. Nëse dëshiron ta marrësh kujdestarinë e zonjës Imran, më dëgjo mirë. Duhet të tërhiqesh shumën tënde. Do të shkoni tek ky psikolog, do të merrni rekomandime në kohë dhe do promisohesh, do bësh më i mirë. Duhet patjetër ta bësh këtë. Në këtë mënyrë, ju do t'i mësoni mamës së Elifit një mësim shumë të mirë. Ha, do ta bëj. Do të shërohem, do të marr vajzën time. Për kjo nuk do të gjasë shumë, apo jo sute? Ai, Dila, nuk e besoj se nuk mund të më dhe gjësh për me të vërtet. A, mirë, në regull, do të bëj atë që thua ti. Qëfar të më thua ti, do të bëj, ka e fjallën. Mirë, në regull, kur kemi një seancë regjistrimi? Asë nuk e keni marë, apo jo? Ai, Dila, qëfar do të bëj unë me ty, qëfar do të bëj? Në regull, su do të regulloj atë punë, në regull, ti mbledh gjërat e mira dhe po vi. Sute? Mirë po jo? Do të them ti dhe vëllajim. Ne do të bëjmë të njëjtën gjë, Dila. Do të tregojmë se jemi njerëz të mirë dhe ata do të na besojnë të dyja. Dhe herët e vona ata do të mësojnë të na duan. Urdhëroni. Të mund të vini. A, Elif. Ku mbete? Më vjen shumë keq, kishte shumë trafik. Asherë unë do të presë këtu. Zoj, një lutem po ju presim. Shkojmë fëmijë, ata që kam vizatuar familjen, mund t'ilëm vizatime dhe të shkojmë në kopsht. E ani, të shkojmë. E lajda?
kanë të duan njëri tjetrin për të qenë një familje. Kush e do? Mamin, babin, ose këdo që tjetë familje, edhe të mund të vizatosh? Në regull? Valjes? Përshëndetje. Unë do të shënjë mjetë nëse mundet. Ju jeni Fatma Valjes? Jo, unë jam Imran Ejas. Mirë ju lutem, zonja Imran, pritni në radhën tuaj. A është Fatma Valjes këtu? Më falni. Ju ndoshta nuk më keni njohur. Jo? Nuk ka rëndësi. Ashtu erdhi nëse jemi zonja Elif, në fakt ne donim të vinim këtu së bashku, po nuk patën kohë. Është mira jo, u bëra me rakë. Fatkesish ne nuk japim informacion për pacientët. Pyetën usën tuaj, zonja Imran. A është këtu zonja Fatma? Këtu jam, këtu. Urdhëroni. Përshëndetje. Zotri Raki, përshëndetje. Jo, jo, Mirjam, në regu, nuk kam që. Doja të vjetë të them diçka, nëse mundet a i lirë që të vi, sonte. Në regu, po vi, jam në rrugë. Kur të kthej në shtëpi, do të çoj raportin të në gjykatë. Pasaj do të vendos për regjistrimin e martesës, gjendje civile. Elif, të lutëm relaxo. Nuk do të ketë asë një problem. Hajtë pra shumë. Sude, unë nuk ndihem shumë mirë sot. A mund të kthehemi në një kohë tjetër? E ja të shkojmë. Dila, e do në fëmijën tënë të kthehet apo jo? Më thuaj tani. Të lutem, erdhëm deri këtu ulu. Mirë se erdhët. Përzoroni brenda. E ja dhe ti, mos fol më rrezira. Dila, ti mund ta bësh këtë e dashura ime. Ne jetë të gjithë duhet të përballen me diçka. Që të gjithë? Madje edhe unë. Eja, mund t'a pështi. Kur të hysh, unë dhe të shkoj në firmë. Mos është qëso për mua kur të dalësh. Në regull? Ti mund t'a pësh. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Urdhëroni ju lutem. Kjo nuk është as pak si vendi që mendoja se do ishte. Ju çfarë keni imagjinuar? Nëse i kujtohet përvoja ime e kaluar me spitalin, nga ta di, në një krevat do të shtrihesha, ju do më pyesnit, e unë do përgjigjesha, kështu. A ka diçka që ju dëshironi që unë t'ju pyes juve? Çfarë do dëshironi të na thoni? Të njihemi. Ke të drejtë, më vjen keq. Si do të fillojmë atëherë? A duhet të filloj unë? Urdhëroni. Unë jam Dila Ejas, 29 vjeç. Jam beqara, do më thënë një nëm beqare. A mjafton kaq? Nëse mendoni se mjafton, atëherë mjafton. Por, zonja Dila, qëfar ju e sjell sot juve këtu? Unë e dua vajzën time. Dua të jem një nënë e mirë për vajzën time.
Kjo është arsye pse jam këtu. Çfarë do thotë për ju që ti jesh një nën e mirë? Nuk e di. Nëna ime nuk më donte mua. Ajo nuk më trajtoj si që duhet asnjëherë. Mendoj se ajo më së muri mua. Nëse përshërohem, mund të jem një nën e mirë. Ju tha të bëni mirë. Të bëhesh një nën e mirë dhe të bëhesh mirë, është e njëjta gjë për juve kjo? Po. Sepse edhe baba im do shërohet. Atëherë do të jem një person i plot. Po si ka qenë marrëdhënia juaj me baban tuaj? Neve, duhet të them mua dhe vëllain tim në dërgoj në fermë. Në hibi në kuaj. Në bleu gjërat e bukra neve. Dhe në qojë në shëtitje. Por, kur ju dhe në shtëpi natën, unë mendoja se është përshak të nënës. Nëna nuk do askën përveç vëllain tim. Qëfar raporti keni me vëllain? Dërsa nuk ishte ajo grua, si shka ishte më mirë. Dhe pasi u shfaq ajo grua, nuk aty më shtiu larg. Kjo grua mori jo vetëm vëllain tim, por edhe vajzën time mori. E mashtroja të. Dhe vajzë ime nuk më do më mua, por e do atë grua. Të lutem më ndihmo mua. Unë dua që fëmija i... Ajë dikë të... Ajo më njerë dhe... Të lutem më ndihmo, çfarë duhet të bëj? Por, kështu dua t'i pyes. Nëse të ishit në këpucet e vajzës suaj, si të doni të ishte? Të mos zemëruaj me mua. Të jetë i kuptueshme. Të ketë durim. Të jetë i kuptueshme. Të ketë durim dhe mos të zemërohet. Zemrimi është i keq. Mirë.